sherifi i cili ka ardhur në Amerikë në fillim të viteve 70 dhe vazhdon të jetë ende. Përshëndetje. Si kalon? Si je? Si kalon? Si je? Si ke qenë? Sa vjet ke në Amerikë? Unë i morë këtë në 67. 67-ën. 60 vjet gati, 59 vjet. 57. 59 vjet edhe sherif e paske. Emrin se kom ndru kur. Emrin se ke ndru, se zakonisht i bëjmë pak më të amerikanizuar emrat. Ja, efekt i kam bone, jom konë shqiptari dhe kur se kom ndru. Jeni partner, a? Partneri, ka Alfred Qetin e kom partner. Je nga Shkodra? Jam nga Shkodra, po. Po sa vjet ke në Amerikë? 1997. 97, ti paske ardhë 30 vjet pas sherifit, po shumë vjet paske. Shumë vjet, jena punu gjithmonë në restorante dhe jena pas një... Po Royal Steakhouse, kur është hapur? Ne në hapë në vitin 2017. 2017. 2017. Apo vazhdojmë atere, po. Skënder, po ky është Steakhouse-i i gjithi? Edhe ka të i sipër? Po dhe në sipër për... Hajtë. Po, paske dhe gjitha verat. Tani, më thuj pak, si ke ardhë nga Kosova apo nga Shqipëria? Nga Kosova, baba iki në 48-ën, doli në Kosovë, unë kom lenë Kosovë. 28-ën, ti ke lenë Kosovë? Po nga cila zonë e Shqipërisë iku? Iku pe Shifshan, Tropoj. Shifshan, Tropoj? Po si iku, Arratisë do më thë? Iku atje ka dolin se... Do më thë? Ja me shku jeta, ja me ika. A pse ishte në presion, e? Po. Ishte në presion, po. Edhe vendosi me ikë, shkojnë, dolin në Kosovë. Ti ke linë 51 në Kosovë. 51. Me qa merresh në Kosovë, dersa iken 67? Në shkollë aty. Shkollë, vetëm. Po si erdhët në Ja Amerikë? fillova një restoran me Sabit Bytyshin. Po, e njofi famshëm. Po, a i ka pasur edhe Toskanën, mos gaboj e pra. Bravo, ha. Po, dikun fillim viteve 90. Ishëm 13 vjeç edhe umë atje në Magure, punum një hotel aty, ishëm lok në Rasoj. Qyshte 13 vjeç. 13 vjeç, dhe pastaj erdhe tu 67. Në Itali kemi. Bashkë me të erdhe? Bashkë me, aj me familje, njëtin kohë. Po? 67. Me prindrit? Me prindrit, po, shumë në Itali, najtë më atje 7 muaj. Po të linin atë kohë tike nga Jugoslavia? Edhe atje ikum. Edhe atje, u arratisët e nga Jugoslavia? është arratis 2 herë, imagjino çfarë historie fantastike. Edhe atëre, kemi jetu në Itali, ato kom shokin më të mushtin se kom jetën. Sa viti? Që 75 vjetë. 75 vjetë shok edhe 59 vjetë në Amerikë. Kur ka ardhur në Amerikë, unë s'kisha lindur akoma, imagjinojni. Edhe erdhe në 67-ën, çfarë fillove të punoje? Unë punova mas pari lajsha pjata. Lajsha pjata? Një 6 muaj. Edhe për aty, shtin në një restorant të tjerë ke Mama Leone, so konë 48 rrugë në Broadway. Edhe aty, fillova si ndim si bartender. Ndim si bartenderit. E sa vjeç ishe? Isha 17 vjeç. 17 vjeç. Edhe u bona atër bartender. Dhe thonë që je bartenderi më i vjetër i New Yorkut. Në se gjatë 9-ën ja kom një. 57 vjet bartender. Çdo restorantin e parë si e kom qelë, ka kënë Portchester, New York. Portchester, New York. Po aty, bilem Jim-Jimin e kom pasë mbështërinë më të parë në që më ka ardhur. Do të thënë, kur ke ardhur ti, komuniteti shqiptar ishte me gishta. Bytyqi Brothers e kanë qelë mas pari, atje në 73, në 74. 74 në hapë restorantin. Do të thënë, restorantin e ka 52 vjetë për parë, restorantin e parë. Po mirë, nga bartender të Steakhouse, si shkove? Steakhouse, kjo shok jem, ma mush i mendën, kjo partneri. Ta ndroj? Po, ma ndroj. Mendimi. Pse? Pital, Steakhouse ta ma mjera, po si bartender, më thej që i ke shërbyer Frank Sinatra? Frank Sinatra, në krejtë çdo artist si ekziston, ku punu një restorant italian 22 vjetë. 22 vjetë, po edhe? Pej Sofia Loren, pej Muhammad Ali, pej Paul Newman, krejtë artista, krejtë aty vishin, Omar Sharif mbi ka aty, krejtë s'ka artisti se kom njoft atër. I ke njoft në atë kohë, ju shërbej edhe pjesës më të madhe të artistëve. Apo afrohesh pak më të pyet. Kur erdhe në Amerikë? Ne kemi ardhur në 97-ën. 97, po si erdhe? Erdha si erdha. Si kanë ardhur si erdhën dal. Jo, erdha në Amerikë edhe me shpresë të jetoj një jetë më të mirë. Thirrën në ushtri, në fakt në Shqipëri në atë kohë. Edhe s'ishte kohë për ushtrinë. Ishte kohë për ushtrinë. Po si u njohët bashkë? Unë kam punuar në Michael Jordan Steakhouse. Po? And wine director, manager,
assistant manager, gjitha rolet e ka Michael bërë. Jordan, Steakhouse? Basketballistin. Po, e kishte të vetën? Emri i tij ka qenë aty në Grand Central, Po. edhe më kam punuar 9 vjet aty. Kështu që ti e binde bartenderin më të vjetër. Ky erdhi Në unë në ver aty. Shko me shit vena. A, ti shkove me shit vena? Edhe shku... Ishin qa vendat e Kosovës, unë është mjë shit tonë në... Pleshe me shit hecim pak më këtej. Duke shit, di shkove me shit vena, edhe u bashku të bashkë për të fillu një steakhouse. Steakhouse-i u hap në 2017. 2017, pra bëhet gati 9 vjet. Me këtë emër këtu, po vendi është super qendror. Fifth Avenue, 30... We offer Empire State Building, and the location is really, really good. Ashtë Fifth Avenue, turista, po shumë turista ka këtu. Edhe ka shumë kompeticion. Po ka kompeticion, po me se po shofën gjithë shqiptarjen që Na merë vinë në edhe të steakhouse. Shqipënie, na vinë të shumë. Vinë, a? Po, dhe Shqipënie na vinë. Çfarë Vinë historie artista, interesant. vinë pe basketbolli na vinë. 59 vjet që je në New York. Edhe më thojnë mua kur do me dalë në penzion për i barë. Unë thëmë, dej sa ta bëj pijen si dridhe dora, atë du me dalë në penzion. Pse të dorës, po dridhet akoma të pijet. Po tani më shumë punon bartender apo punon në steak? No, bartender. Ky është mirët me saltë, unë në barë. Unë e kom Vetëm në barë. Do ma bosh tani një du me ta boni Negroni është pije italiane, si... Do shkojmë ke barit, ma bosh? Oni, shkojmë të bari. Shkojmë të bari, bartenderi më i vjetër i New Yorkut, edhe do ta bëj vetë. Po këtu. Këtu i bojmë... There's a dry aging box. We buy dry aged steaks for 30-35 days, and we make it dry aged in presence of Himalayan salt. 30-35 ditë, Yeah. So porterhouse is our signature cut. Then we have bone ribeye. Sometimes we have tomahawk, York strip. Excellent steaks, dry aged to perfection, and served sizzling, very hot. So you don't touch the plate. Okej. Se nuk e prek pjatën. Se prek është shumë nxehtë. Ja do shohim tani tek pjesa e... Ja po shkon vetë tek bari. Du me ta boni pije Negroni italiane, njerëz dhe ka të Negroni italiane. Shive tani tulesh tek bartenderi më i vjetër i New Yorkut. Duhet jesh dhe më i famshëm i kam përshtypjen. Dikur ju më bani fam, tash jam vjetrua. Po jo, më ku vjetroj? I famshëm bëhesh sa më shumë vjetrohesh. Si të Çfarë i hodhe Negroni? I nërë dhe Campari. Sweet Vermouth, Po. Campari, edhe aki që e gjina vodka. Gin better. Gin. Po koktejet i përgatit vetë këtu në bar? Krejt i përgatiti vetë. Gjithmonë, ë? I po mësu dhe këta, po vetë ma shumë ti. Do më thënë ti ke 50 vjetë që e bëm këtë punë. Që 50 vjetë edhe s'lodh në asë pak. Edhe s'lodhe? Ja, hiç, kur e bën një punë me dëshirë, nuk është më lodh. Po çfarë do i hedhësh tjetër tani? Çfarë do i hedhësh tjetër? Një slice orange këtu. Shef, po shqipen e flet shumë mirë. Shqipen, kur se harroj Shqipen. Kur se harron, ë? Dgjoj, po më tropoj, e kthy më? Po ju bonë para 20 vjetë, shkoj për çdo vjetë. Shkon për çdo vjet në tropoj. Po. Edhe si ndihesh? Mirë. Po në Shqipëri kur u ktheve për herë të parë? Para 20 vjetë. Hera e parë që Hera bie. parë. Si du duk? Po hera parë, Në çik kështu. ë? Po tash ti që shkon çdo vjet? tashti për çdo vjetë ma mirë. Unë po them, unë 70-ën se punu me amerikanë edhe ty u fol, andaj gjithmonë po thon Shqipënia turizëm, me shumë turizëm mund të mjetohet. Në vitet 70. 70-ën. Po 70 amerikanët s'lejoshin as të shkelin në Shqipëri. Po, Po si të Albania, kur se kanë njëtë kjo, thëshin Armenia, jo më Armenia, Albania, na jem para... do të thënë në atë vit se njifte pothuajse askush, ë? Edhe ashtu që është, ku më thonë, ndul. Turizm, vesh me turizm... Jo, veç tash ti po, tash ti është Kanë bo turistik. hotele, kanë bo ndë, shkojnë në restorant atje në Durrës, a e Po, konë po, jam kam durës unë. 2 gitare.
Po, Peshkun më të mirë si konë në Shqipëni, o konë dy të dy vjetarë. kitarat. I kam dhe unë miq. Shifeni tani Negronin nga Barmeni, më i vjetër. Dy gitare, bëton, po shumë e mirë. Sa kokteje bën? Kjo është para se me hongër buk, drejka dark, është e mirë të qelë apetitin. Sa kokteje bën, zakonisht? Sa përgatit? Nuk e di ashtu të më bëllë. Edhe përgatiti koktelat vjetra, si të shpërdorën shumë. Ashtu, që kanë. Shumë. Se ndronë dhe stili kokteje bën. Po, njerëzit. Kush ka qenë koktej më i famshëm kur ke qenë ti i ri? Për para konë Bacardi koktel, Brandy Alexander, jënë konë Sidecar. Po tani? Tashti jënë ruë, krejti. Barmeni më i vjetër New York, Sherif quaj, Sherif e ka emrin edhe këtu me flamurin Amerikan dhe Shqiptar, 59 vjet në Amerikë, 51 vjet mbas këtij banaku, këtij i thon pasion. Sherif, shumë faleminderit, tashmë është barmen, punon lokalin e tij, Royal Steakhouse në zemër të Manhattanit, ndërkohë kamera mund ta tregoj pak, po do ta tregosh dhe pak steakat. E kom qelë edhe në restorant tjetër, që 2 vjet, është në Chapaqua. Piret Baso, PXK. Aty kom shefin edhe një partner, Sami, aty vjen Bill Clinton. Po, sepse ai banon aty Aty afër. banon afër aty. Po, vjen edhe Clinton. I pëlqen shumë aty. I pëlqen? Shumë. Ndërkohë kamera le tregoj pak një pamje të restorantit, pastaj do na tregoj pak edhe pjesën e steakut, apo jo? Kamera le të shkoj për ta pa pak restorantin brenda. Si u fute në restorante nga Shkodra, nga cila zonë e Shkodrës e Unë jam nga Bajza e Kastratit. Nga Bajza e Kastratit, po, edhe si u Erdha fute? nga marrë ri këtu në Amerikë edhe fillova të punoj busboy. Basboj fillove. Westchester. Basboj është ai që heq pjatat. Po, tu pastron tabulinat. Masanej unë ishim i ri edhe kishim si të mësu gjuhën. Gjuhën se kam ditë. Po Se di anglisht në fare. Italishten e kam folë gjithmonë. Po, Flas edhe sot. edhe? Por kjo italishtja më pak ndihmoi. Të ndihmoi, po. Të punoj në restorante italiane dhe kam filluar karrierën të punoj në restorante italiane. Dhe ke punuar për Michael Jackson. Michael Jordan. Michael Jordan Steakhouse. Michael Jordan Steakhouse. Kam shkuar në shkollë për culinary school and restaurant. Ke mbaruar culinary school? Kam mbaruar culinary school, so di dhe me gatua, por experience e është menaxhim restorantit. Menaxhimi. So unë mora punën në Michael Jordan Steakhouse Po? dhe kam punuar aty 9 vjet. Po çfarë janë këto tash? Këto janë Ata hapdot? porterhouse. Kjo është specialiteti i shtëpisë. Kjo quhet porterhouse, kjo këtu. Po? Kjo është bone-in ribeye. Ka herë kena dhe tomahawk, është me big long bone, it's like a ribeye. Nuk e di si thonë shqip. Tani do më thuash një gjë se nuk e besoj dot. Si shpjegohet që pjesa më e madhe Steakhouse New York janë shqiptar? Shqiptarët janë shumë të apasionuar me punua, punojnë fort. Unë kam punuar, gjysh se kam marrë në Amerikë, do me thonë që kam pas qëtë me ditë shumë e më shumë, kupton. Kur fillova te Michael Jordan Steakhouse, kjo më pëlqeu shumë, edhe aty mora një ide se si do të hapim një steakhouse. 35 ditë këtu, a? Po, 30 deri në 35 ditë. Është mish amerikan? Mish Amerikan prej Midwest, from Nebraska. Nebraska është janë farmat që na bëjnë delivery këtu directly. So, Po. Atëre apo e shohim një si gatuhet? po si jo. Po. Do hym brenda apo do e sjellim këtu? Do ecim këtu, aty po. Po, ecim më mirë këtu, po. So, hajde mirë se keni ardhur. Rrofsh. Thank you. Në mes të New Yorkut, në zemër të New Yorkut, edhe një nga merresh dhe me verë atë? Verën e kena nga një shqiptar, një bashkëpunëtar jon, na bjen këtu verën. Kjo është verë shumë e Po mirë. verë shqiptare keni në meny? Kena edhe verë shqiptare kena. Verë shqiptare në Po meny? edhe verë shqiptare kena. Në një nga steakhouse më të famshëm, New York, verë shqiptare. Shqiptare, s'ka më? Çfarë ka nga vera shqiptare? Një sekond, po ta bjen sherifi. Po. Është duket se është një vend i Beratit që kena Mos është Nurellari. Nurellari, po. Nurellari, Një vend i Beratit. në zemër të Manhattanit. Po si erdhe në Amerikë? Unë erdha si erdhën të gjithë në atë kohë. Unë ika për Shqipërinë në 97-ën me një ide me me pas një pat mirë. Erdha këtu te motra. Edhe u vendosa këtu. E vendosa në Westchester. Po. Edhe kam punuar në Westchester, kam filluar punën në Italian restaurant si busboy. E prej aty kisha qejf me mësu punën si kamerier. So pronari s'malla mundsin, ika.
Mbasi vitit i ka. Po shkollë Edhe ku erdha këtu në mbarove? Manhattan, kam punuar në Manhattan, kam punuar në shumë restorante italiane. Kam punuar Wall Street, kam punuar në Mulberry Street, që këto në vende shumë famshme për turista. Edhe për aty me lini ideja si me shku në shkollë. So kishim qef me shku si me menaxhua restorantin, edhe shkolla në restaurant school, kam shkuar për 2 vjet, kam marrë diplomen. Atëherë tulli për punë, unë përpunova në Michael Jordan Steakhouse, Grand Central. Sa vjet Shumë very punove? famshëm. Sa vjet punove? Kam punuar edhe në njëjta kompani që Ja kush që ka është premium Serina e Nurellarit. Imagjino në zemër të Manhattanit verë shqiptare, shqipeni tani. Super, po e pëlqejnë klientët? E pëlqejnë, E pëlqej shumë very mirë. Shimër verë Shumë shqiptare kvalitet i në mirë. Manhattan. Shumë Shqipeni tani. faleminderit. Po edhe? Edhe prej në Michael Jordan, unë kam punuar dhe Monkey Bar, ishte njëjta kompani. Monkey Bar shumë very famshëm. Edhe prej aty unë Michael Jordan është basketballisti më Po, e di, famshëm në break, famshëm, so everything ishte aty, shumë turista vishin. Aty më pëlqeu ideja si me hapi steakhouse, edhe kishim këtë ndrem, edhe aty e takoj Sherifin, Sherifi vjen dhe më shit vena, mua so ishte wine director. Edhe nuk ja bleva venat. Nuk ja bleva venat sepse ishte kompani e madhe dhe do të me porosit për kësaj kompanisë që kishte venat, si kishte kualitet fort mirë, a kupton. Dhe Sherifi punote për ta. Edhe si përpunim, aty u domi për Sherifit, unë ika për aty, shkova një vend tjetër shumë të famshëm, called Master Steakhouse. Po? Edhe kur pesho Sherifin aty. Kur vjen Sherifi aty, më takon mua thotë, po ti këtu? Po i ka marrë vesh që është hapur një steakhouse tjetër shumë e famshëm në Manhattan, edhe punon ti këtu. I them, "Okej." Edhe aty bisedu me bashkë dhe kishim këtë ide si me hap një restorant sepse Dhe hapët 2017. kena hap edhe me një partner tjetër, Adem Sinanaj. Është vllavi Ademi është nga Malizi. Është vllai i themeluesit të Benjamin Steakhouse. Po, vllavi i tij është. Steakhouse në Manhattan në ekskluzivitet 100% shqiptar, ta Edhe dini. kishim një ëndër të bashkët edhe erdhme këtu edhe me një partner tjetër, Sami Gashi, Po. Zamir Bejuka, Sami Gashi. Edhe ai ka qenë partneri jonë edhe e hapme këtë vend në Si po shkon? 2017. Restoranti ka pas ups and downs, jam kupton Covid-i ka qenë shumë i shtirë me diellit, na kalon me ul njerëz të mren, por ja dol me disi. A kupton? Tash do Edhe masi New është ta Yorku- provoj një steak direkt. Po si jo, steka jonë është superiore, është një nga stekat më të mira në Manhattan. Jena kënë restoranti më i preferuar në TripAdvisor, gjitha këto vite. Numër 1, tash e ka marrë Bruno Selima, obviously he's number 1 now, but we were out there. We were number 1 for many years. Shumë turista many prej years. botës kanë frekventuar këtë vend këtu, shumë celebrities, kena pas edhe 50 Cent ka kënë këtu. 50 cents. 50 Cent was here too, yeah. But you name it, a lot of celebrities. Housewives of New Është York. në zemër të Manhattanit, kështu komplet në brenda. Tani po presim vi steak. It's okay, got it. Ky është steaku, Kjo është Porterhouse për dy. po çfarë do të thënë, nga çfarë do njishi? Porterhouse është smiki më i mirë i lopës. Filet mignon, ëh? Si ke qenë gëtumbi? Si ke qenë? Dhe un medium rare, ta Medium rare? provoj një herë. Do të dhe me gatu më shumë? E çon aty, Okej, e çon këtu, ja. Do të ke qenë me gatu më shumë. Zakonisht përcehet medium rare. Kjo është New York strip, pjesa këtu, përse kjo është filet mignon. Filet mignon është më e butë. Shumë më e butë. Po e gjitha një copë mishish e? Kjo është një copë mishi. Kjo është si shpjegoj, shpina. A, Kjo është shpina. shpina zezore. Nësa këtu kena ribeye, bone-in ribeye, kjo është steak shumë e famshme. Kjo është shumë e preferume. Ka një fije më shumë fat, ka më shumë Po, marble. djam. Djam, ja. Nësa këtu kena cream spinach, edhe këto patatet këtu janë shumë famshme. Shërbej këto.
Patate do i kesh sjell nga Shkodra, më duket. Patate po, nga që nga Shkodra. Nga Vërmoshi. Këta janë German potatoes. Po. Salse. Është okej. Kja specialiteti jonë. Enjoy it. Pak mirë. Faleminderit. Fantastike. Hajde ulu tani të më shoqëroni. Se këtu kena prodhe një seafood tower për ju, nëse keni qef specialitetit detit. Është për ty? Kena black tiger shrimp, Maine lobster, oysters. Për shërbenin dhe ushqim deti dhe steak. Po, dhe steak edhe ushqim detit. Shumë interesante. Manhattan në zemër të Manhattanit.